Sot do t'ju flasim për hajdutët e ndershëm. Përpara se të shikoni videon, ndiqni këtë tutorial. Regjistroni në kanalin ton dhe mos harroni të aktivizoni njoftimet. Hej, përshëndetje, unë jam Bota, unë do t'ju uzoj në këtë video. Njeriu, sa i do i keq të jetë, i kthehet në çaste të caktuara natyrës së tij të pastër dhe ndjejave humane. Numër 1, SBA. Një hajdut në SBA i voli kamerën me zojen nga makina, por ai u detyrua ta kthej sërish zojen së kamerën, pasi kishte parë që në kamera përmbante foto dhe xhirime të kësaj zoje e cila ishte e sëmurë me kancer, dhe se xhirimet i kishte bërë për t'u lënë kujtim fëmijëve dhe familjarëve që do ta kujtojmë pas vdekjes. Numër 2, Suedi. Një hajdut nga Suedia i kaloi në një USB të gjitha materialet që përmbante laptopi që i kishte vjedhur një zotërie, i cili ishte profesor në një universitet të dëgjuar. Laptopi përmbante materiale tepër të vëra për profesorin dhe studime të 10 viteve të kaluara. Një dit, a i befasohet pasi hajduti ja dërgon të gjitha materialet të humbëra në një USB. Numër 3, Gjermani. Një hajdut në Gjermani shkallmon derën e një familje dhe e detyron zojin e shtëpisë të qëndroj ulur në nënkërcenimin e armës. Por ai u tërhoq më njëherë nga akti që kishte në mendje, ku shet dy fëmijë të vegjël që i ofrojnë kursimet e kësaj me qëllim që të mos i bëj keq nënës së tyre. Numër 4, Australi. Një hajdut në Australi vjedh një telefon celular dhe një portofol nga një makinë me xhama të hapur. Por teksa kontrollonte përmbajtjen e telefonit, ai zbulon foto dhe qirime aktesh pedofile që pronari i tij kishte kryer. Menjëherë ai dërzohet në polici dhe e pranon fajin që kishte bërë, thjesht që pedofilit të kapej dhe të arrestohej. Në fakt, pedofili 46 vjeçar u kap dhe u dënua pasi u vërtetua akuza. Numër 5, Francë. Një hajdut vodhi një makinë që u detyrua ta kthej sërish në vendin ku e kishte lënë pronari i saj, pasi gjatë rrugës zbuloi se në sëndilën e pasme po flinte një foshqje. Ai u kthye aty ku e kishte marrë makinën, ku gjeti dy prindër të mbërthyer nga paniku. Pasi i kritikoi se e kishin lënë fëmijën e vetme, hajduti i ambathi me të katërtat. Për më shumë video, subscribe kanalin ton, aktivizoni njoftimet për të mos humbur asnjë video. Videot do të publikohen çdo javë.